Toka hungareze sjell fat dhe sonde Partizani do të kërkojë të shkruaj një tjetër faqe të ndritur të historisë. Kampionët e Shqipërisë janë gati për sfidën e kthimit ndaj BATE Borisov në turin e parë të Champions League dhe synimi është kalimi më tej. Në sfidën që luhet në Mezokovezd në Hungari, në një stadium pa praninë e tifozëve, demat e kuq nisen nga paraqitja shumë e mirë ndeshjes së parë që mbyll 1-1. Ekipi është i plot dhe mbrëmjen e djeshme zhvilloi seancën e fundit stërvitore. Treneri Zoran Zekic pritet të besojë rolin e titullarit të njëjtëve që nisën sfidën nga fillimi edhe në Tiranë. Portën do e mbroj Panur Qirko, në mbrojtje do luajnë Hadroj, Sota, Sembene dhe Atanaskoski. Treshja mesit fushës do të përbohet nga Muratai, Mehmeti dhe Rapai, Enesul, Nda Silva, Cara dhe Mba. Treneri kroatit e kuqve, Zoran Zekic, në konferencën për mediat, ka thonë se gjithçka është e hapur dhe kërkon nga skuadra e tij më shumë karakter dhe energji, por pret një ndeshje ndryshe. Një ndeshje që vlen miliona dhe prestigj për Partizanin, ku të gjithë sytë të tifozëve janë drejtuar në Hungari. BATE Borisov Partizani për Champions League nis në orën 20 dhe drejtësi do të vendosin arbitre nga Skocia. Nga Hungaria, të kujt kanë kujtimet bukura, pasi pak vite më parë u kualifikuan pas sfidave me Ferencvaroshin vendas.